Kueni Youtubera, kueni Gamera, mirësarat në Gamecast TV, unë e metë se jëmë qëtu me lisin të lujt Monte Grappa, Defend. Në me thonë na Operation, kena këto objektiva mi rujt. E këta kanë që një me motor. Pas ka vendos. E qava një. Që jënë duar, no. Jëmë hypë në dritore, kuku, qërë një tank ati, heavy tank. Mo, në kalli e. A ty vesh me aeroplan mundëm ju të cilë. Oho, gaz granate. Po dekin për gazit që kom gjujt ma heret. Qërë një një sniper e snet. Ma palun. Për t'ju shkoj këtona. Në vi me shku. A që tu me bo. Qa ki? Ta më ndolle atë për masë në mytë të tenka. Që ko një është tu? Që ku ma e kene? Që o bo më vlasi pi? Hajde. Po qëfar spoti? Krejt mi muren. Shma ka ma shpejt. Smuj. Sim ka isha. Nese nuk isha une, më shojnë ata mu. Te mas. Që shmë kapi që kjo plu mor burë. Ti kushë ka din që e më këtu më rëburë. Me morë të armi ullë, di ka mi qa burë. Që ti mi disasë dhe bësë. Me mujtë mi u shku njërë. Sa njeri po gjunë. Hadi tash. Kape. Që mranda në shpej. Hajde. Mi qajte në ato në o që i kanë. Hajde kapi. 50. Që. Në në mëjt. Hajde. Ja, së ka i kap. Ku erdhen të oja. Po mëjt të bëj. Ka ka bot më vlo kjo luft. Uha. Si kur prashk. A, su në sensë më ka shu. Që ku e kena qëtu? Që të shpi. Dullë për shpis. Që? Një bombë që të mërënë. Që të lisë. O, rëtejnë ka. Full tank. Hajde kape. Që rëdhe një mini tank bat. E që tu jëmë të ndaj. Që so jëmë të ndaj që tu. Unë gjesë e mora.
Qëri nërti? Nërt, nërt, bët! Për mas, e për mas. E qun, e qun. Shkoj! Qërë edhe një nërt? O, nërë, nërë! Bravo! Ku, tash gjete me ndru, shanë zherë mërë burë! Ku sa njeri nërë tu? You papa, you want me to sing a song for you? Yes. If you want. Oe, oe, aha, aha. Aha, aha. Oe, oe. Panda, he's thinking, oi, oi. Oi, oi. We are now in India. What? Yeah. Come on, join us. I don't know where is Gaga. Sleeping. Princess Gaga. Princess Gaga. La casa. Oye, oye. Ah. Sing with me now, this baba. Okay. Oye, oye. We are in war. We are in the middle of war and we are singing. Yeah. Oh, oh, oh. Oh my god, the tank is here. Yeah, money, John. Oh yeah, yeah. Oh, çere, hey. Me bombe i kom çoj. Para mdoj kom ja kom fut destroy me gazën. Ku? Cool. Karamba mo sondar më të njeri mo. Ku? Ta shonë dze lufta pat. Qma ka hek copen e. Oje oje. O no ne. O. We won. Plus neon. Edhe did well. Now breathe deeply. Edhe dy ataka i kanë, edhe dy sulme i kanë ata. Live roulette. Yeah, Miss Baba, you know what it is. Yeah. I know what is. Yeah. Yeah, and the guy online, like you have to put like a nickname. Boss, and there's a guy who's spinning the ball, you know. Yeah. Like saying like everybody's name, you know, and he said like two names, and then he said like welcome new player, and I thought he said it to me, so I said like say my name just for fun in the chat, you know? Yeah. Because I had like heard it, and he was like, why should I say your name? You're gonna put me in. Make me famous, Hardy. It's funny, people were like, because he was always like laughing and smiling, like talking with people, you know, and they were like nagging him, and he was like, why is everybody so happy? Why everybody that be happy like me? Was he in the end too? No, he was so mad. What the guy? Oh, in zone, I'm bust, but. Që që më kamuj me vrasë ato ma? Bravo! I në zonë ambas! Ku më shkoj edhe një, ka cilë e tona? Oke, më në goa sa tonë që që më fako vetë një. Yes! You guys cool with that? Ah, sleep! Sleep! Defend, defend!
We are in operation right now. Come on, shoot it, shoot it. Oh, it's not a way to go. Who? It's not a way to go. Shut up, boy, yeah. This is my fucking way. Kuku is for us, at me, eh? Need medic! Need medic! Medic! No medic here, bro. Kuku, stash me, we'll be doing bombs to not son. Attack. Where are you, Pander, my friend? My only friend from India. I need that buddy. I need that buddy to take some. Oh my god. Man. 50 attackers remain. Oh fuck. We have taken objective apples. I don't understand. Sticky bomb, sticky bomb. Oh, man. With sticky. Stick, just sticky. What the fuck, bro? Sticky, sticky, Ricky, Kiki, Eek! Oh, behind, behind. Well, I must from Shkante, you know what? Cool. Чай, кис, та хедшот, а? Куку! Ла Мартини! Ла Хенри! Вала зони неко... Зони неко баба! Ча, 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 ку ем туар, дей! Куууу! Курпе коп! Курпе коп, ча ти... Промби джикс! Ооооооо! Aaaaaaah! Aaaaaah! Night of the night! Băi, vezi, i-a fost și tot ce ați șurim ca ea. O tu mi... O tu mi zigilor. Po thush, a? Isha, se jo po thom? Se kapi këto, bre, në unë. Ka jën, mre? Aji njët i myti. Rërë se bombe, rërë! Ku ne të burë burë? Jo të bëj janë pak ma të majtë të hitë në të këmë. Prit, se jënë të në unë. Të në unë jënë, ka dole, hajde. Të të mbushim pak që mos të ngutim. Mos të ngutim. Kuku! La Martini, la Henry! Frujem për gjykë zbaca dhe kjo i lanë dur. Hade që t'je pak. Gjetojme, shi e kjetë. Mosëm gjevret. Ja futa me kej bullet, tana ja futa kështu. Gjevret zemër. Gjime ta bëj edhe unë të dikë. Ej... Që shtu e gjeta një birë. Që aja t'je poshtë. Së ka e kopa, s'ke i bullet se kopi, a s'ky bre në. Ta shë kopi, ta shë kopi. Ku shë kam gjunë më vla? Ton ku në kam... Qëra i poshtë e? Që e ku mbo mark? S'pëdi sa të rap gjunë të poshtë. Ta është ja fusim na. E heken do këtë qëto. E heken, e. Bra. Një më të mi me të që bëndës. Bravo, e. We have defeated these Italians. We won. We won.